Por ti je serioz. Vëlla, tash unë kam punë me rinin, me gjëra, më the tash nuk jam Jam me unë për, çka kene me peshërinën se i shive nënën. nuk jam unë për këto. Ja kam punë me Çka ke bo? Ish, mirë kishe. Je shumë i pa më plak rëp. Si kam? Mirë kishe. Të po jeta në janë plak gjithë ditën. Tu kam 3 javë në Vlorë. 3 javë, a? Po. Ta duket tani, ne i videoklip i ri me atë, me ka ke bë, me atë vajzën. Po, kam tashi, kam i diss o Fire. Është një ndër disat më të fortë që kam bën ndonjëherë, diss. Ju ti djegje ta maj o burra, kupto, po unë e kam pak problem se unë Po disat. di, di, si që shtu i keti me djeg, si ke Po, jo, unë i kam drejt për drejt faktikisht. Unë kur bëj diss dihet për kohë kam. Po, Pa ke ditëlindje ti? Po sot rëp, 31 vjeç bona. E kam seriozisht. Po rëp shtëpie. Ti më bra, ti uroj dhe 100 vjet e vllau sot, shëndet edhe gjitha të mira. Gjithë të mira ty, harmoni dhe dashuri në familje, e të rrojmë të leqt. Unë kisha zemrën me gjithë tut. Qa ke bo në gjë? Ish për zotin, A çfarë? po e vau, jo, po, fia nonën na kanë hap luftë, na e bë gango me kozin, na kanë marrë audiencën. Më interesojnë vlla asnjani. Do bënë dyshe fuqishme, grup organizum, band organize. Më interesojnë vlla, jam të pa punë të mia, brazer s'merr më asnjë. Ti si e ke TikTok-u, por ti merresh me muzikën, por ti si. Ndaj herë, ja s'merr më asnjë, se cili ka punë të veta. Çfarë ti boti? E që rëp që shtu në Portugali, nënë më dhe shumë vend katër, vend pa lidhje. Kam djekt, kam djek. I di Shumë vend. gjitha. E ti je se mjekin e në shokë, por, pse mos mjekim njëri tjetrin? Kush? 100 edhe 100 vjeç do gjani, e kam këtu ngjit, dini, edhe 100. Për Zotit, thuj, respekte. E ke është çuni mirë rëp të shtëpisë. Edhe patrioti thot që vazhdon me zë thuj, të uron ditëlindjen, më shkruajti në WhatsApp. Faleminderit, thuj, trujti madh sot dhe A ti për patriot. kë po them? Zë, Patrioti me zë. ai në aty në Itali. Jo. Sa po komando. Ah! A o zemrën, thuj, trujt Zotit, thuj. Shkruajti në WhatsApp. Pse ti? Gjë, s'ma marr numrin tem, vlla, me fol me mua. Rob se di. I du me, i kam shkruajt njërin, ku di unë ai ishte kote, i tha e një, tha e bëj, tha ku di që thash, me pak numrin e tij, o vlla, thash me fol. A ishte vetë, im duke sot më mallon. Se ruhet e shumë, a kupton kështu, nuk ka qef. A kanë asot mirë në atë, rob, djalë shuri ai. Djalë gangster. Hajde dhe 131, bravo vllai, bravo. Faleminderit, thuj edhe ti që tha, thuj inshallah, thuj marrë mirë si të pafsha, sa më përpara. Larg aty në dyrve. E, Ha, o, tash i the ti kem të bëj një kështu një këngë tjerë, në bashkëpunim apo vet? Është vetëm, është eufori titullohet konga, edhe flas realitetin vllachko. Tash kjo këngë është si karma, krejt kush më ka shah, kush ka fol diçka për mua, ja u kthejnë këtë këngë. Edhe ju them që kjo është karma, siç folet, po ju flas, mos t'ju ngele hatri, a kupto? Kjo është kjo, ku i haje bë, tha rob të shtëpisë. Po. Normal. Ku i haje bira bë, na e kena hongër karin, rob, kush ka gas. Ah, rob të motrat, kështu është kjo punë, rob. E pa ti ti jo se ti muzika e ke të mirë, rob, ja u kthe bukur, rob. Disa se meritojnë. Po kështu e duan larët e pazarit, o vëlla. Ja u thuash ata që janë, a kupto? Ta botën e nga Vlora, mirë, ha? Mirë vllai, ja këtu te shtëpia aty net. Me punë. Ja, Grupi unë kam madh atje, Vlora është e bukur, por sa është vera s'po atë jetë. Vlora, shiko pak, Vlora vlla është perla jugë, ta kesh nga unë. Vlora vlla është një ndër bukurit më të mëdha që ka parë robi, po të rish në Vlorë dhe të jetosh, ta eksplorosh Vlorën vlla, nuk. Vlora është dashuri. Dhe vlonjatët po të duan o fire, të duan dhe të majnë. Kur s'duan, të përcjellin për fier. Për fier, jo për fier. Rapta e ka Vlora veni më të bukur po thuj se në jug. Edhe Saranda po ma merr me se Vlora është më e mirë. Me Vlorën jam shumë i lidhur unë. Vlora ka shumë vende të bukura, se edhe Saranda normal, po Vlora është më e fortë. Normal o tipja unë. Qa Rap shtëpie, më pyesin turistët mua i din vendet apo në Shqipëri, o vlla, kësa mil thojnë, to vende tani na për Vlorë, na për Sene. Janë perla shoku, e veni bukur shumë. Po lëra që. T'ja bëj diskun kujt do jo plak, i ka punët e veta ky. Ka zanatin e vet o shoku, është në treg të veti, sikur unë si shoh njerëzit, ky s'më thotë mu mos shaj te mos bata. Jo, kurrë s'kam thonë për kurrë herë s'kam ndërhyrë. Rap të shpi, se ka e di vetën ç'a bëj ky e di vet. Po ç'a dush, u veç pa ja tregoj ato, veç kam thonë o vlla, ki kujdes veten e kam Po. fol për gjithë ton jetën, kam fol tamam, kam thonë ki kujdes o vlla, mos u ngatro me njerëz kote. Se pasoja interneti vlla, kupto Arkimedin. Kur del ke këngë re, po se na bën e kurioz, se po du me ditë këtë. Brazer, konga nuk e di, po besoj që këtë muj po dëgjoj në Vlorë, herët mjes, kur çohem herët. Edhe e xhiroj këtu në Vlorë, vlla. Kur e ke bën me ik pri muzikës? Po di gjë vlla, i s'të lënë o vlla njerëzit, thonë rri dhe pak. Të lejnë djeksa, fansat. Unë do rri dhe pak vlla, edhe pak. Jo, po se prap i ri, rëp shtëpi nuk duku shu si 40 vjeç ti. E ke majt veten. Po jetër. rëp. S'po Ti janë në 30 vjeç dukem mosh me ty, maj mau. Kam vujt shumë burg, rëp, sa kam vujt atje burg, rëp të botra. Kam 12 vjeç e festoj në burg të linjën, era pa që festoj jashtë, rëp. Rëp të botra. Që gjysën drova që të bufet po një shqip shënon, se më pas të rrit lesh 23 vjet. Kam pas një bufe që rëp tërës ma pa të bomba, e ndrova sa shtrejt ka shkuar shoku. 2000 herë ja kam fut vete, plus që ma ka bo dhurata e ja uta jasi bufen, e 2000 tjerë ja futa vetë. Ta kisha ditë nënë e modës se kisha ndru më plak se shtrejt. Po që a thoti më plak ishe kënë modeli funit. Edhe i do të këto gjërat shumë shtrejt. Aty ishe ik mos qesh ti legend. E do iki nesër në Gostivar, mas nesër. E do vinë Macedoni, Macedoni, mrapa në Tiranë, kismet. I kena vllezër në Shkup, në Haraçin, Hasan Beg, kurdo që të kosh. Shqipët e Maqedonisë i kena Florina, robt. Janë njerëz të mirë, robt, i du fort. Pas kam punë me kanë marr plak, unë do vish aty të bëj që të dham. Rap të moda, s'ma merr me se rriu në Shqipëri, o plak. Po nejta vetëm qose më ha zoti me nevojë mirë, largohem prej rrjeteve sociale, rri si njeri. S'besoj unë se rri në Shqipëri, sa Shqipëria për mua. Del lloj vari garisi e buska që ne shpull një veç kë merr me të shkë të lencon rajon që aty. Fusin më, në fut më në se ke ligjin aty ta zbatojnë direkt. Nuk ka si në Europë, se si halesh në Europë. Ja fut thik një rast se Suis do mja dit. Ja rast ti Ben Aliut aty, vinë të kapin direkt për shelesh. Erdhën, e, erdhën çunat brazer, se janë poshtë. Riga, Por për zotin, se hyna veç për qef me fol për kongën, jo po për edhe ti qef se për faleminderit haus. që Se erdhe. po do me një. Faleminderit edhe unë edhe gjithë Vlora të urojmë të bësh dhe 131 o pasha. Faleminderit, e, respekte për gjithë çunat e Vlorës. Për shtat Shokët pallatet, tu që i për ke shtat janë. pallatet. Hajde. Për Se të qafoj shumë tonë. lokacionin se e ke kozin në qarkullim me gangon. Ja më janë shkrim. Kësh ke e, kjo t'i dali video kozit të hangër biz, 10 veta, fut e bje. E pe Kozakun me libër, Kozak Kadarea. E, ka për t'i dal, ka për t'i dal, ka për t'i dal video kozakut të hangër biz, 10 veta të bo, të lujt biz. Zoti i madh. Që na i shkretë. Për qafoj brazer, edhe i qenë, Hajde. shijoje. Ju rujt Zoti gjithë Mirë, dhe sukses. bën kongën eufori. Kaq po ju them. Hajde, respekte. Dala, natën e mirë të keqen. Rujt Zotin. Ciao. Burg s'keni ru që ka shumë dhanë e botër. I ke mo. I ke mo. Mos rujt Zotin, vlla, mos u harxhoni çuna, respekte. Rëp të votra faleminderit se më keni uru sot dhe më keni bë follower. Varikari, mos gjuni gifte, mos harxhoni. Pse s'bëni follower? A legena? Ha varikari, se kam të linjën sot, mos bani kat. E i bani i hekni, i bani i hekni. Kam thonë, ai se ma bën edhe ma hek followerin është i shajt. I ti o ti lesa se ta hiva motrën pjedh me që ta gifte pjedhra pse s'jam pjedhën. Qifsha motrën. Shkardhefsha rëp. E gara, o, o, muy guapa, muy linda. E, ta kisha ditën 2000 euro i futet bufeja, se është shoku, pjanura, ku di unë groft, se ftoft, se ku di unë që më kanë thënë atë shtëpis, 2000 euro është shoku. Ajo bufeja bote 3000 euro, ishte luks e funit, që ma ka bo dhurata ja Uda Jasi. Ta kisha ditë se të fus 2000 euro të më vdekt familje se kisha morë, o plak. O tallkarin dje. Po e kam qi motrën pjell. Po që shtëpi e kam unë? Shtëpi qia rob. Shtëpi shkërdheja motrën, po me futun çaq gjatë bufesë shtrejt, shtëpi një kaçe thjesht. Edhe i qenë brat, faleminderit. Shtjene Marien. Si tha, o fjeri! Po ja, mos i bani followersat, mos i hekni si ligena, mos i bani varikar sa rap. Robi kur e ban, a kupton e ban, po mos e hekni shumë followers, na keni hangër karin. Na shoni 400.000 na ulni prap. Legena. Se shini rob, se kam të linjën sot. 31 vjeç rob, i ka dhon pa leshkari. None motër po të marrësh nga jonë, shie rob, ku shef Noizin, shef keq ago. Hajt Noizi varikojnë e koj vajzë, shef stresin, pa martu, pa gjatë 40 vjeç. O lyshe none motër thonë më qenke mirë. Si dhuni? Ha? Ose Klevjën, pa martu është. 18 bën unë sot thot njëri, bësh 100. Pas këtë ditëlindjen sa më i ditë me mu. I bën 400 ke, hajde urime, urime, urime. Po bëni edhe pak, bëni edhe pak, se edhe po mi hekin këto tjerë, mos më bie 400 mishe, ja vaj, më thaj. Tjera. Bie i kam shkardhë motrën. Kanë rrit leshin e bërri bajni heqin. O, se bi! Hajde bodyguard, hajde, na iku. Më faqe njani. Familjar është më e mirë, jeta familjar, por pa rëp të motrat. Pastaj thu me gjeti vajzë mirë, më martu për shpirt, po ku ja qiva motrën pjellë o vlla? Tham, o u dajazi, qia motrën vlla, kam fut 2000 euro të qe bufeta, kisha ditë se kisha morë. I ke pru bufet luksit funit o vlla, qia rëp 3000 euro bufe, e 2000 ja kam fut unë top janura që quhen të, ka shku 3000 o bi, qia 5000. Ja ke qi rëp, ta kisha ditë se fus 2000 euro? Ja kisha qirë, se të bufe kisha majt. Edhe bënë gati atë makinën 100.000 euro. Rëp ma boni dhurat, kishe morë bufen e fundit, ri, modeli i ri krejt, a u da jazi. Ke shoku vet. Çka është bufeja? Bufeja është ajo që kem shtëpi, sopa, sopa. Qysh i thoni ju? Mos gjuj gifte, se kam të linjën. Where's the B? Parti? Se bo? Fatigué? Toi, c'est bien, mon ami. Parce que moi, une match avec elle, t'as vu les? T'as vu les comme ça? Ouais. Moi, c'est comme ça, fameuse, mon ami. Ah oui? Ouais, avant 10 jours, moi, là, 50 000, 40 000 personnes. Problème, signal, s'il te plaît. Quel? Pour elle, signal. Non, y a pas de problème, parce qu'elle nueve, nouvelle account. Ah ouais. Çka bufeja? Bufeja jo për si i ven senet që gatun, që bën me hangër, që ven pjatat senet, që bëni kësë kurse dini, bosi të rritë zoti. A fitova në lek sonte? 65 dollar për ditë linje, oh, na ka bo zoti risk. Sa kam vujq atje në burg në motër, pak më tu e shijej, pak me qëtë lek. A ha në gjë, e pini i sen. Nga rrë kanë me na rrujt karën që në Shqipëri, ba, me na nërë që të policë. Kush qa karën që në rajon të na morën pyetje, sene, karin pjell, ja pa kështu, ja pa ashtu, ja pa leshi, ja pa qa ke pas si lidhje me gjakftoftin, shia rëp thuti se kush është gjakftofti, gjakftofti cop pjell ropshi. Jo si ju hakoj, po thjesht për procedurë. Se si hakoj është për gjakftoftin as për mua rëp. Po thjesht është procedura, se i djali ka dalë një muj burg ka bojë që e ka rre. Ku ka dalë e kryesori, kush po rrukojnë më? Tash që të bëja që ma takona me stresin? Thot hajde në Vlorë pidhi sams. Pse s'vjen në Dors? Ose në Shkodër? Maria Live di. S'pa më stresi, por se stresi ku ta gjej, më takohet me mu. Tjetë i përfolëm. Mirë e ke. Jo. Mos shka në Vlorë. Po ma shi Vlora në anën shkofsha në Vlorën. Qa du më lyp Vlorën dhe po shkofsha për pushime. Për pushime, po në ditë plazh, tek ditë. Tek ditë sa është shtrejtë në shia motrën. 20 euro të më hynë Vlorë. Hello, Habibi.